Përshëndetje të ndëruar shikues. Presidenti Hashim Thaçi ka hequr çdo dilemë për ndarje të Kosovës apo shkëmbim territorësh me Serbinë, por ka theksuar se demarkacioni kufirit me Serbinë duhet të ndodhë, siç ka ndodhur me Maqedoninë dhe me Malin e Zi. Ndërkaq kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi i ka dhënë mbështetje procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Presidenti Hashim Thaçi, gjatë takimit me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare në Maqedoni, Mendu Thaçi, është prejur i bindur se në takimin e radhës me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, që pritet e mbat në tetor, do të ashtroj kërkesën e përfaqësuesve të luginës së Preshevës për bashkim me Kosovën. Sot jemi më i bindur se të jenë në drejtsinë e qëndrimit tim dhe në drejtsinë e kërkesës e institucionalizuar të luginës së Preshevës me Vezhjet Bujanov si drejtuar institucionet e Republikës e Kosovës. Parlamenti Kosovës po vanohet për fatkeqësi me nxjerrjen e rezolutës që do të jetë me mbështetje plot kësaj iniciative dhe institucionalizimit në rrafshin ndërkombëtar. Kur ndonjëherë në histori të Preshevës me Vezhjet Bujanov nuk ka qenë kjo çështje më e ndërkombëtarizuar se sot, qoftë në rrafshin diplomatik, qoftë në rrafshin medial. Bashkangjitja Preshevës me Vezhjet Bujanov sjell më tepër paqe dhe stabilitet, është një rishikim i kufirit në përfushmëri me vullnetin e njerëzve. Jam kategorik kundër ndarjes, shkëmbimit apo do të asociacionit me elemente ekzekutive, aja në kuptoj Republika Srpska, gjithë të cilin nuk do të lejoj. Edhe ata që po flasin për luftra, unë s'jam të i pengu kusht ka qefet janis këtë dorë. 430 km janë kufirit me Serbin, u dhe hajt i kuft, le të shkojnë. Po mos lufta nuk zhvillohet në studje televizive, po në istikame. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi, tha se rruga e shqiptarve është antarësimi në BE. Kam shumë besim të madh në institucionet e Kosovës dhe drejtuesit e institucioneve për shkak të përvojës që kanë në negociata, në bisedime, por pa diskutim edhe për shkak që të mbështetjes që ka Kosova nga Shtetet Bashkuara të Amerikës nga Unioni Evropian në këtë proces përdalë në njërë shumë të sakt drejtë rrumbullaksimit të njohjes definitive të Republikës Kosovës. Për ta kundështuar idenë e presidentit Thaçi për arritjen e marveshjes me Serbinë, vetëvendosje paralajmëroi protest me 29 shtator. Kosova nuk ka kohë për të humbur dhe ne duhet ndërmarim veprime në këtë rast protest që do tjetë paqësore më 29 shtator në orën 2 në Prishtinë. Konsiderojmë që është jashtëzakonisht e rëndësishme që të thrasim edhe antarësitë e subjekteve tjera politike, gjitha subjekteve tjera politike, për shkak se presidenti Thaçi është i vetëm në këtë idenë rrezikshme të tij për shkëmbim territorial. Por protesta e thirrur nga vetëvendosje nuk është përkrahur nga dy parti tjera opozitare, LDK-ja dhe PSD-ja. Konsiderojmë nuk janë shtyrë ende të gjitha mundësitë e luftës, nëse mund të themi, politike institucionale brenda kuvendit, sepse në Kosovën tonë është e vërtet që ka shumë arsye për të protestue për këtë gjendje që është, por aktualisht kjo është qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe për momentin kjo qëndrim do të metet kështu si që kemi thonë. Ne nuk kemi marë asë një ftesë nga Lëvizja vendosje dhe në këtë kuptim, po mendoj që është një është një kështu protest partijake të cilës nuk i dihet asë qëllimi. Ne si Parti Social-Demokrate kemi ofruar një zgjidhje, kemi thënë që këtë çështja e bisedimeve është çështje e kuvendit, kemi kërkuar që me 2/3 e votave të vendoset për çështjen e platformës, që me 2/3 e votave të përcaktohet delegacioni. Ndërkaq në PDK vlerësojnë se nuk ka asnjë arsye serioze që të thirren protesta. Protestat e thirrura prej vetëvendosjes personalisht konsideroj që janë pa asnjë subjekt, do të thotë nuk ka asnjë arsye serioze që thirren protesta në këtë fazë kur jo vetëm ky subjekt politik opozitar, por gjitha partitë politike në vend kanë për obligim që të kryejnë obligimet institucionale që i kanë marrë nga qytetari i Republikës së Kosovës, e që është puna në kuvend. Presidenti Hashim Thaçi komentoi protestën e thirrur nga vetëvendosje kundër tij. Nuk mendoj që është një interes të askujt protestohet kundër bashkëngjitjes së Preshevës me Vezhjet Bujanov, veçanërisht për atyre që flisin për të drejtat e shqiptarëve, kështu që unë ndoj që duhet të fillojmë gjithë bashkë
për bashkangjitjen e kësaj tregu me Kosovën dhe jo protestohet kundër peshqeres në vezhë dhe bëjanës. Në takimin midis presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit të PDSH-s Mendu Thaçi, ndër të tjera është biseduar edhe për referendumin që pritet të mbahet në Maqedoni. Presidenti Thaçi tha se Kosova e mbështet plotësisht këtë proces. Deputetet e kuvendit kanë miratuar sot tri marveshje ndërkombëtare të rëndësishme për bashkëpunimin e Kosovës me institucionet e bashkimit evropian dhe procesin e integrimit të vendit tonë në Unionin Evropian. Pro këtyre marveshjeve kanë votuar më shumë se 2/3 të deputetve. Edhe pse me një orë vonesë filloi seanca jashtëzakonshme e thirrur nga opozita për votimin e tri marveshjeve ndërkombëtare, ato marveshje u votuan. Projekt ligji që nuk u miratua dhe për të cilin u ngjall debat mes deputetëve është projekt ligji për aderimin e Kosovës në marrëveshjen për themelimin e shkollës rajonale të administratës publike RESPA. Pasi që në këtë marrëveshje thuaj se Kosova njihet me fusnotë siç ka qenë në kohën e UNMIK-ut dhe jo si Republikë e Kosovës. Ministri i Administratës Publike Mahir Jagjillar tha se kjo marrëveshje nuk ka të bëjë me UNMIK-un, derisa sqaroi se Kosova nuk përfaqësohet si UNMIK. Nuk ka qenë qëllimi as të prot një marveshje i cili bot të këtet një situatë kret tjetër. Situata ka fillu viti 2006, kur UNMIK-u ka qenë pjesë i krijimit të shkollës. Nërko, viti 2008, ka ndollë pavarësia e Kosovës edhe UNMIK-u nuk ka nëshkru, UNMIK-u është tërheq. Mo, pastaj, kur farë lidhje me këtë shkollë nuk ka pasë. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se asnjë institucion i Kosovës nuk ka të drejtë të sjellë dokumente me të cilat Kosova identifikohet me fusnotë. Nuk është i autorizuar as një ministër, qoftë zoti Jakçilar, qoftë një ministër tjetër, as qeverisë, as parlamentit, me i sjellë dokumente ku Kosova identifikohet si UNMIK. Pra nuk e ka këtë autorizim. U kërkuan nga deputetët që kësaj marrëveshjeje t'i shtohet rezoluta e RESPA-s e cila njeh Kosovën si Republikë. Armen Zemaj në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës tha se duhet të sqarohet marrëveshja. Ju duhet ta siguroni kuvendin e Kosovës, pavarësisht asaj sepse edhe arsytimi është në bazë të fusnotës që i t'i kalon edhe votimin paraprak për të cilin votuam dy herë radhazi, por ju duhet të asiguroni që ju këtë marveshje do të nënshkruni si Republika e Kosovës dhe si qeveri e Republikës e Kosovës. Shefi grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, tha se përkrajnë këtë projekt legjë, ndërsa shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glauko Njufca, tha se nuk do të përkrajnë këtë marveshje. Duket fare të qartë që qeveria e Kosovës nuk ka bërë asnjë përpjekje serioze për me shqyrtu edhe për me zgjidhë këtë çështje në reprezentimit përmes, domethënë, UNMIK-ut atje. Ne mendojmë që kjo nuk është e parëndësishme. Domethënë, nuk mund të thuash edhe me rëndësi pjesëmarrja në për këto organizatat, pavarësisht çka figuron atje si nënshkrues namën të Kosovës. Kuvendi nuk arriti të miratoj këtë ligj pasi mori kundërshtimin e shumicës e deputetëve të lëvizjes vetëvendosje. Ndër të tjera, kuvendi miratoj ligjin për ratifikimin e marveshjes financiare për IPA 2017 pjesë e parë, ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ligjit për ratifikimin e marveshjes ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian bi pjesë marrin e Kosovës në programin Evropa për qytetarët. Kuvendi miratoj ligjin për ratifikimin për HUA mes Kosovës dhe Bankës për Investime Evropiane lidur me autostradën Prishtin-Pej, segmenti Kiev-Zahaq. Ndërko, shefja e zyres e bashkimit Evropian në Prishtin, Natalia Apostolova, ka mirëpritur votimin e tri projekt ligjeve nga Kuvendi Kosovës të cilat lidhen me marveshjet midis Kosovës dhe bashkimit Evropian. Përgëzoj Kuvendin e Kosovës për ratifikimin e marveshjes IPA 2017 dhe pjesmarjen në programet Erasmus Plus, Europa Kreative dhe Europa për qytetarët. Vota konfirmon përkacin Evropiane të Kosovës dhe aftësin për të bashkuar rrëth qështjeve me interes kombëtar, ka shkruar Apostolova në Twitter. Ndërko pas dite, kuvendi ishte para parë që të zhvilloj edhe një seancë e cila edhe pse filloj për munges të kuorumi u shty për jave në ardhshme, do të lidhemi në vazhdim me reporteren Albulena Nuha. Për shëndetje Albulena, që farë ndodhi konkretisht në këtë vazhdim seancës?
Po Antigona, përshëndetje edhe për juve, ishte para parë të fillonte në orën 2:30 seanca plenare e rregullt me 26 pika në rend të dite, mirë po për shkak se seanca jashtëzakonshme zgjati më shumë, themi 2:30 më shumë, atëherë kjo seancë plenare, pra seancë rregullt, nisi në orën 4:30. Për shkak se gjysma e deputetve, ose më shumë se gjysma, nuk ishin prezent në salë, kryesuesi i seancës, zoti Veseli, seancën i nisi me kohën e pyetjeve parlamentare, me mungesë të deputetëve. Ai nuk e përmendi faktin se nuk ka kuorum, mirë po vetëm filloi seancën. Deputeti i parë i cili u paraqit për pyetje në kohën e pyetjeve parlamentare, Behim Haxhiu, pyeti për ligjin për profesionet e rregulluara. Këtë pyetje ja drejtoi ministri të Arsimit Shoqëri Bytyçi, të cilit i tha se pse nuk është bërë ende. Ministri Bytyçi bëri me dije se kjo do të bëhet shumë shpejt, nuk është bërë për shkak se nuk kanë pasur buxhet. Ndërkohë, deputeti tjetër i vetëvendosjes, Sali Saliu, e pyeti ministrin e infrastrukturës Palekaj për kyçjen e vitis në autostradën Arben Gjaferi, dhe ky mori përgjigje pozitive, tha se kjo do të bëhet shumë shpejt. Ndërkohë, pas edhe disa deputetëve të tjerë, të cilët morën kohën e tyre për të drejtuar ministrave me pyetjet e tyre në kohën e pyetjeve parlamentare, kryesuesi i seancës zoti Veseli bëri me dije se kjo seancë do të vazhdojë javën e ardhshme, siç tha, për shkak të lodhjes së deputetëve në seancën e paraprake, e cila kishte zgjatur më shumë se që duhet, e mbylli seancën. Kto ishin të gjitha ato që ndodhen në seancën plenare të rregullt. Faleminderit shumë, ishte Albulena Nuha nga Kuvendi i Kosovës. Ne do t'ju sjellim në vazhdim një përmbledhje të shkurtër të lajmeve të tjera të ditës. Presidenti Hashim Thaçi konfirmoi mundësinë e takimit me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump gjatë asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Thaçi tha se do të jetë mundësi e shkëlqyer për Kosovën dhe rajonin, duke shprehur mirënjohje administratës së Trumpit që ka dhënë mundësinë për diskutim për marrëveshjen paqësore Kosovë-Serbi. I pyetur se si e sheh bojkotimin e punimeve të asamblesë së OKB-s nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, presidenti Thaçi tha se agenda e Kosovës asnjëherë nuk është varur dhe nuk do të varet nga Serbia. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Greg Dalloway përsëri komentoi hetimin e listave të fryera të veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe pensionet e dhëna për ta. Ambasadori Dalloway shtroi dy pyetje: për gjykatën, a e kanë shkelur komisionerët ligjin; për Kosovën, kur do të ndalen ndërhyrjet e politikanëve. Ambasadori amerikan reagimin e bëri në Twitter. Policia e Kosovës arrestoi 22 të dyshuar për përfshirje në prostitucion. Në rajonin e Prishtinës u arrestuan 12 të dyshuar, ndërsa në rajonin e Gjakovës 10 të dyshuar. Policia njoftoi se arrestimet u bën në ndyshimin për mundësim ose detyrim në prostitucion, për ofrim të lokalit për prostitucion si dhe për marrje me prostitucion. Dialogu Kosovë-Serbi, formimi i ushtrisë së Kosovës, lista e veteranëve të luftës dhe çështjet e tjera aktuale u diskutuan në takimin e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa me kryetarët e degëve të kësaj partie. Lidhja Demokratike e Kosovës është vendosur që t'i thotë jo bisedimeve pa kushte me Serbinë, tha sekretari i përgjithshëm i LDK-s Ismet Beqiri. Si pas ti do t'i përdorin të gjitha mjetët juridike e politike për t'i thonë jo veprimeve të ngutshme në këtë proces. Konsiderojmë që këto institucione e shumë të breshta dhe vetëm një mënyrë është që këtë bëhet pas një legitimiteti që do t'a merrin me votën e qytetarëve, pra në një proces të ri zgjedhor, nacional. Është shumë e qartë që po ashtu sillet dhe nuk është këtë qëndrim për shkaqe personale, por sillet dhe qëndrimet e zotit Thaçi, veçmas në tashmë temën e pashtu quajturit korrigjim, është për LDK-n, ashtu si që kemi thonë, diçka e papranueshme, dhe ne konsiderojmë është e vështirë, por ne konsiderojmë që mund të ketë diçka prapa kësaj, larga kësaj që të jetë ndonjë tendencë për asociacion me pushtet ose fuqi ekzekutive, që po ashtu është e papranueshme për ne. Në LDK protestat nuk i shohin si zgjidhje në këtë moment. Ende ka hapsirë me
i shtirë gjitha mundësit institucionale për mes kuvendit me bo pengesat më dha, si që kemë tentu, edhe po tentojmë me rezolutën, si që dini, edhe pse s'është aprovu ende, që të pengohet çdo kush i cili mendon të shkon të fol për korrigjim të kufive, sepse kjo do të ishte edhe një vepër penale. Në takimin e kësaj partie me kryetarët e degëve që u mbajt me dyert të mbyllura për media, u diskutua edhe për formimin e ushtrisë dhe për çështjen e veteranëve të luftës. Deri më tani ka qenë ajo që duhet bëhen ndryshime kushtetuese. Shpresojmë që kjo do të ndryshon, nëse ndryshon, edhe pranohet nga këta partnerë, për ne do të ishte mirë sa ardhur. Nëse vije, po ashtu ne bisedojmë informuar për çështjen e veteranëve. Kryetari informoi do të thotë, për qëndrimin tonë ne nuk hym tregojmë sa është shifra, por është shumë e qartë që ka pas abuzim me këtë proces, ka pas dëmtim buxhetit të Kosovës dhe është një veprim i papranueshëm që do duhet me zbardh organet e drejtësisë. Takimet e tilla të zyrtarëve të LDK-s u tha se do të vazhdojnë me qëllim që të diskutojnë për çështjet kryesore në vend, si dhe për mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Qindra qytetar, përfaqësues të institucioneve të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë dhe Luginës së Preshevës u mblodhën për të zbuluar shtatorët e heronjve fëmijë Gje Vladrovsi në Drenas me rastin e 20 vjetorit të rënjes së tyre në altarin e Lirisë. U vlerësua lart figura dhe lufta e tyre për lirinë e Kosovës. Për Kosovë. Gjithsesi, edhe në dëshirën më të madhe. Mashtra e tërë liria se jeta. Kjo ishte përgjigja që Femi Ladrovsi e dha gjatë luftës kur u pyet nga BBC-ja nëse ishte i gatshëm të vdiste për Kosovën. Dhe asë një nuk ursejmë. Sot, 20 vjetë pas rënjës, herojnë Femi e Gjev Ladrovci u këthyë në vëndindjen e tyre në Drenas të përjetësuar në shtatore. Êshtë një dite paharruar jo vetëm për Kosovën, si shteti me ri në hartën europiane, po për gjitha trevat shqiptare. Për gjithë shqiptarët ku të që ndodhen. Shtatorët e tyre i zbuluan fëmijët e familjeve të heronjve të Kosovës. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se fëmi e Gje Vladrovci janë emblema e përjetëshme e UÇK-s. Sot është një ditë e veçantë për Kosovën dhe kombin shqiptarë. Se ata dy ishin, janë dhe do të mbeten në përjetësi si emblema e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, u shpreh se heronjt fëmijë e Gje Vladrovci me kontributin e dhënë për liri mbesin të gjallë përjetësisht. Fëmiu dhe Gjeva, gjithë ata që le të dinë, nuk kanë lënë fëmijë, por ata kanë lënë për fëmijët e Kosovës një trashëgimi të paqëshmueshme, e cila është betë liria e tyre cilën ne sot gëzojmë, edhe është shteti i pavarur dhe sovran i Kosovës cili është amanet dhe trashëgimi. Ndërsa kryeministri Ramush Radinaj tha se populli i Kosovës është populli me rrugën më të gjatë të lirisë. Mund ta kenë mbi 1000 vjet, po traditën me kultivu lirinë, me kultivu vlerat e lirisë, edhe mundësin, jo vetëm traditën, po mundësin e kemi për parë në herë në Kosovë. Nikoqiri i kësaj ceremonie, kryetari Drenasit, Ramiz Ladrovci, tha se nga sot, heronjt fëmijë Gje Vladrovci janë pjesë e jetës dhe idealeve tona. Rruga e fejes dhe gjives, deri në këtë shesh, gjati 20 vjetë, ishin vite edhe të rënda edhe plot mall. Nga sot, feja e gjiva janë pjesë edhe jetës tonë. Në emër të familjeve të dëshmorve, foli kryetari Skënderajt Bekim Jashari. General nën kolonel Fehmi Ladrovci dhe general major Gjev Krasniqi Ladrovci janë monstra e idealeve tona. Si fitohet liria, si mbrohet jeta dhe qenja jonë kombëtare. Pjesëmarrës në zbulimin e shtatorëve të fëmijë e Gje Vladrovcit ishin edhe përfaqësues të institucioneve të Shqipërisë, Maqedonisë dhe Luginës së Preshevës. Ata janë jo vetëm deri i historisë lavdishme të ushtrisë shlirtare të Kosovës, por janë deri i mbar kombit shqiptar. Nuk është shkruajtur vetëm
historia e Drenicës apo historia e Kosovës, është shkruar historia e të gjithë shqiptarisë. Femilla Drovci u bë njëri nga ata që u vënë në shërbim të bashkimit të tërë grupeve që ekzistonin në Kosovë pasa e sa goditjeve që mbereshën. Liria shumë e shtrejnë dhe këto nga dëshmuan dëshmorët si që janë Gjev dhe Femilla Drovci. Edhe qytetarët e mirë pritën vendosjen e shtatoreve në Drenas. Lëmë popë të shqiptarë që ka posë që si djemë, edhe që si gro, e që si mutra, që si vlozen, me dhe jetën për këtë tiri, për e gëzofshin rinia për jetë. Rënofshin e qofshin gjithë ata dëshmorë e Femilla Drovci, edhe popë të Drenicës, edhe popë të Kosovës, edhe gjithë ka janë popë të shqiptarë. Në shenjëndërimi për kontributin e dhënë për liri, presidenti Thaçi nderoi me medaljen presidenciale babain e ndjerë të heroines Gjev Krasniqi Ladrovci, Abdyl Krasniqin, dhe babain e Femi Ladrovcit, Muhammed Ladrovcin. Herojnë Femi Ladrovci dhe Gjev Krasniqi Ladrovci ranë heroikisht gjatë luftimeve me forcat serbe me 22 shtator të vitit 1998 në malet e Qyçavicës. Sfidat për biznesin në Kosovë janë përmbledhur në librin e bardhë, në cilin ka rekomandime për institucionet vendase se si mund të përmirësohet mjedisi i të bërit biznes. Në këtë libër sugjerohen edhe reformat mirëfillta për joshin e investitorëve dhe përmirësimin e klimës së përgjithshme të të bërit biznes. Në konferencën drejt biznesit më miqësor dhe klimës investuese në Kosovë White Book 2018, shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova tha se investimet biznesore në Kosovë janë me rëndësi jetike për përmirësimin e jetës së qytetarëve. Andaj porositi institucionet qeverisëse që të fokusohen sidomos në zhvillimin e sektorit privat. Ne besojmë që zhvillimi i sektorit privat dhe rritja e qëndrueshme ekonomike janë parakusht për progres në sferat e tjera të shoqërisë, në ato politike, sociale dhe ekonomike. Është me rëndësi të cekët se ndërkohë që sektori privat mund të zhvillohet, qeveria duhet të mundësoj të jetë kujdestare atij zhvillimi, të ofrojë edukim cilësor dhe stabilitet ligjor. Ne shpresojmë dhe presim që analizat dhe rekomendimet që ofrohen në librin e bardhë do të ndikojnë drejt uljes së këtyre pengesave, drejt rritjes së konkurrencës ekonomike dhe me këtë do të mundësojnë rritje të vendeve të punës. BE-ja është këtu për të mbështetur këtë përpjekje. Në emër të qeverisë, Ministri i Financave Bedri Hamza vlerësoi rëndësinë e librit të bardhë për institucionet shtetërore, tha se tashmë ekziston nevoja e kalimit në nivel tjetër të rritjes ekonomike. Ka një rritje ekonomike që sillet rreth 4%, është për të vlerësuar, është ndër më të mëdhat në region, mirë po nuk është e mjaftueshme për me adresue sfidat kryesore të ekonomisë tonë, si që është norma e lartë e papunësisë dhe posaçërisht tetrit dhe të gjinia femnore dhe gjithashtu deficiti i lartë tregtar. Prandaj, ne kemë nevojë që të kalojmë në nivel tjetër të rritjes ekonomike, edhe ky nivel tjetër i rritjes ekonomike mund të arrihet vetëm duke qenë bars sektori privat. Ndërsa presidenti i bordit të këshillit të investitorëve evropian Robert Erzin shprehu besimin se ky libër mund të ketë ndikim pozitiv në mjedisin e të bërit biznes në Kosovë, si dhe në tërheqjen e investitorëve të jashtëm. Fokusi i studimit ton është Kosova dhe prandaj duam të kontribuojmë në zhvillimin e ekonomisë së Kosovës. Libri i bardhë është një libër i cili mund të kontribuojë zhvillimit ekonomik, transparencës, rregullave të tregut të hapur, rregullave të konkurrencës së drejtë, uljes së pengesave për bizneset që vijnë për të investuar dhe krijimit të hapësirës së barabartë për të gjithë lojtarët, për të gjithë bizneset në këtë mjedis në mënyrë që ta bëjmë mjedisin që investitorët e huaj të vinë në Kosovë. Përfitimet nga rekomandimet e White Book 2018 për mjedisin e biznesit janë reduktimi kostove të biznesit, rritja e të hyrave të investimeve, krijimi i vendeve të punës, minimizimi i rreziqeve për bizneset si dhe konkurrenca ndershme në ekonominë e lirë të tregut. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit është në fazën përfundimtare të hartimit të strategjisë së re nacionale për rinin, me cilën synohet parandalimi i përhapjes së dukurive negative që cënojnë sigurinë dhe mirëqenien e rinisë.
Strategjia për rini 2018-2022 është prezantuar në konferencën Siguria Njerëzore, Problemi dhe Reagimi Institucional, gjatë së cilës u fol për rolin e shoqërisë civile në parandalimin e ekstremizmit dhe dukurive negative. Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi, prezantoi strategjinë e re, duke thënë se e kanë hartuar me qëllim të parandalimit të përhapjes së dukurive negative. A i tha se këtë vit kanë pasur kërkesa të shumta për përkraje të projekteve, por si pas ti, fokusi i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka qenë te projektet që kanë trajtuar çështjen e ekstremizmit. Tashmë jemi në fazën finale të hartimit strategjisë së jetë, edhe për këtë qëllim e kemi qartë të specifikume edhe çështjen e parandalimit të ekstremizmit të ushëm, si një dukurije që da në viteve fundit e ka ataku, që është një tomi ka ataku të rritë tanë, të cëtë ka nga prej e thire e ndryshme, prej e medjen të ndryshme, por edhe të avjetëve të ndryshme sociale të cëtë me apo fa dashe e mërkjes e këtyre luftat. Ndërsa drejtori i Departamentit të Rinisë në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Gjevat Bajrami, tha se po mundohen të trajtojnë këtë fenomen përmes programeve që kanë për sigurinë njerëzore. Është një fenomen që edhe ne si shoqëri kosovare jemi hasur për ditë, mirë po këtë fenomen ne po mundohemi përmes politikave dhe programeve që i kemi, politikën për sigurinë njerëzore të jemi sa më pranishëm tek ju dhe së bashku me ju të koordinojmë me gjithë aktorët tjerë që edhe kjo politikë programore të zhvillohet tere. Kurse Arianit Jashari, përfaqësues i të rinjeve nga Kosova në Riko, tha se gjuha e urrejtjes është një nga shkaqet që qon deri te ekstremizmi i dhunshëm dhe kërkoi nga politikë bërësit që kësaj të fundit t'i jepet hapësirë në hartimin e strategjive. Konsideroj se nuk është bërë sa duhet. Konsideroj se shoqëria civile ka një rol të jashtëzakonshëm në hartimin e tyre strategjive dhe në mbështetjen e politikë bërëse në këtë rast institucioneve përgjegjëse, dhe po konsideroj se është momenti i fundit që shoqëria civile të japet një rol i rëndësishëm në politikë bërëse dhe në hartimin e këtyre strategjive. Konferenca ka vazhduar me debat mes të rinjve nga shoqëria civile dhe përfaqësuesve të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Klubi i basketbollit Z Mobile Prishtina ka nisur sonte paraqitjen në edicionin e CVM-të të Ligës së Kampionëve. Kryeqytetasit janë Niko Qirt të kampionit të Holandës, Donar Groningen. Prishtina, e cila ditë më parë u shpallë fituese Superkupës e Kosovës duke e mposhtër bashkimin, do ta ketë sonte testin e parë të vështirë në edicionin e ri. Në palatin e Rinisë dhe të Sporteve në Prishtinë, në orën 20 luhet përundin e parë kualifikues të Ligës së Kampionëve. Dy ditë më vonë, Bardhë dhe Kaltrit e zhvillojnë ndeshjen kthyese në Holandë. Skuadra që arrin të jetë më e mirë në dy sfidat, kalon në rrethin e dytë kualifikues. Kryetari i klubit të Prishtinës, Bleran Stavileci, tregon përparsinë e mysafirëve kundrejt vendesve në këtë ballafaqim. Përparsia këtyre në krahasim me neve është që ata kanë nisë më herët dhe kanë pasë më pak lojtarë me kombëtare, kurse ne kemi pasë gjysmën e lojtarëve tonë me kombëtare. Optimizmi te Prishtina është i madhë sidomos pas shumë transferimeve të bëra gjatë ditëve të fundit, e ku afrimi i Dardan Berishës është ai më i rëndësishmi. Shitja e biletave ka filluar sot gjatë ditës, më e lira kushton 3 euro, ndërsa në tribunën VIP 10 sosh. Të ndruar shikues, RTV 21.tv është adresa e portalit tonë ku mund t'i gjeni informacionet kryesore të ditës. Unë ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.